Kryeministri i Kosovës Albin Kurti ka shpërndarë në Facebook letrën me anë të cilës Kosova i bashkoi deklaratës së përbashkët të vendeve të gështatës për Ukrainën. Kurti ka theksuar se populli Ukrainas do të fitojë, ndërsa liderët e Rusisë duhet të përgjigjen për krimet e tyre. Republika e Kosovës i është bashkuar deklaratës së përbashkët të vendeve të gështatës me mbështetjen për Ukrainën. Kjo deklaratë shpreh mbështetjen e parezervave për përpjekjet e guximshme të Ukrainës për të mbrojtur institucionet e veta demokratike prej luftës ilegale dhe të paprovokuar të Rusisë. Duke u bashkuar kësaj deklarate, Republika e Kosovës rithekson se sigurimi i fitores për popullin Ukrainas, si dhe llogaridhënia e liderëve të Rusisë për krimet e tyre, është e domosdoshme për ruajtjen e paqes dhe demokracisë në Europë dhe më tej.